për fillimin të këtij trajnimit, njëtën temë të përditshme, jam shumë e fuqishme për me ditë me thonë jo, me menje, me zo edhe me tokë. Ja! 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 Kurse sa do për mua ka qenë një eksperiencë shumë e re, e cila më ka mbushur plot me vetbesim dhe tashmë ndihem më e fuqishme. Kjo kurs ka më ndihmuar edhe një herë faktin se gruaja ka një rol jashtëzakonisht shumë të fuqishëm në një shoqëri të integruar dhe me standarde të larta. Ja! Ja! Teknikat që unë kam mësuar pranë fuqizimit për vetëmbrojtje më kanë ndjekur shumë. Jam e përgatitur në çdo moment. Bëni pjesë të jotë. Okay.